Gjatë vitit 2023, Mali në zije përshkoj krize institucionale, mungesa progreset në reforme e drejtësisë, nga dalsimi e reformave të integrimit në bashkimin evropian, por edhe tensiona dhe përplasjet politike që u bën shkak për krizën politike në vend. Zgjedhja në fund tetorit të qeverisë së re të zotit Milloj Kospaj që ishte e treta që nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2020, kur pas 3 dekadesh u zëvendësua Partia Demokratike Socialiste dhe ish presidenti Djukanovic. Megjithatë, qeveria e re u prit me rezervat e dushme nga fakti se në shumicën qeverisë u përfshi edhe një ish drejtues i koalicionit politik pro-serb dhe pro-rus në Malë të Zi, Andrija Mandić, të cilët i dha posti i kryetarit të parlamentit të Malë të Zi. Opozita tha se kjo ishte një ditë e zezë për Malin e Zi dhe se është një goditje tjetër për themelet e shtetit të pavarur. Ndërkaq premtimet e kryeministit Milo Kospajiç për të realizuar një agjendë reformash dhe për të shpejtuar integrimet evropiane sipas qeverisë maleze, gjithnjë më shumë po realizohen. Ata vlerësojnë zgjedhjen e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese, marrëveshjen me opozitën për regjistrimin e popullsisë e sidomos punën në integrimet evropiane ku zoti Spajić paralajmëron mbylljen e kapitujve. Prvi put se pominju zatvaranje poglavlja sa Crnom Gorom poslije dugo vremena i to je rezultat velikog napretka. Për herë të parë përmenden mbylljet e kapitujve me Malin e Zi pas një kohe të gjatë si rezultat një përparimi të dukshëm në përmbylljen e kapitujve 23 dhe 24 mbi sondimin e ligjit të zotit Spajić. Edhe miratimin e buxhetit kryeministri Spajić e cilësoi si një punë të mirë për mirëqenien e qytetarëve dhe se gjithçka e premtuar po realizohet. Në anën tjetër, partitë pro-serbe dhe pro-ruse si pos opozitës malezeze po minojnë shtetësinë e Malit të Zi. Nisma për dialog për shtetësinë e dyfisht dhe ndryshimin e ligjit për Malin e Zi, të cilin e kërkoi kryetari i parlamentit malezez Andrija Mandić, si pos opozitës është çështje politike dhe më së paku juridike. Kërkesa për shtetësi të dyfisht që mbështesin partitë pro-serbe dhe pro-ruse ka për qëllim ndryshimin e identitetit kombëtar në Malin e Zi, thot opozita. Kjo se pasyre do të përdore kryesisht për të sjellë votues nga rajoni, nga Republika Srpska dhe nga Serbia për të ndikuar në rezultatet e zgjedhjeve në vend. Opozita dhe analistët e pavarur shprehin shqetësimin se në bazë të marrëveshjes përfaqësuesit e partive pro-serbe dhe pro-ruse përveç postit të kryetarit të parlamentit do të përfshihen edhe në qeverinë e kryeministit Spajić deri në fund të vitit të ardhshëm duke marrë disa dikastere të rëndësishme në qeveri. Për këtë arsye, analista shprehen shqetësimin se viti i ardhshëm do të ketë një krizë edhe më të thellë politike mes grupimeve pro-malezeze të atyre pro-serbe dhe pro-ruse, duke e thelluar dhe më tej ndarje në skenën politike të vendit. Mali i Zi u bashkua me NATO në vitin 2017 pas një përpjekje të pasuksesshme për gruashtetin një vit më herët, për të cilën Podgorica akuzoi agjentët rusë dhe ultranacionalistët serb. Për Zërin e Amerikës nga Mali i Zi, Ali Salej.